Rikthehet Josefina Topalli lista e kandidatëve për deputet në Shkodër. Demokratët e qarkullës Shkodrës do të votojnë këtë të mërkurë për kandidatët e propozuar nga antarësia të cilët kanë filluar filtrim para prak të verifikimit nga Komisioni Vlerësimit të Kandidatëve. Qarku i Shkodrës ka 11 mandate, por në garë janë 39 individ që synojnë të përfaqësojnë Partinë Demokratike në zgjedhje. Ajo që bie në sy është fakti se në këtë listë mungon emri Josefina Topallit, për të cilën u tha fillimisht se mund të kishte një rikthim në Partinë Demokratike.